Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam mësuesja Afërdita Gashi. Nga lënda edukat qytetare, do të mësojmë njësinë mësimore, teknologjia. Lutem, hapni librat, faqe 106. Rezultatet e pritura për këtë njësi mësimore janë. Sfjegon fjallën teknologji, krahason mjetët tani me mjetët në të kaluarën, përshkruan mënyrën e përdorimit të telefonit. Fillimisht, një pyetje për ju. Ç'është teknologjia? Sidomos, për ditën e sotme, teknologjia është një fjalë shumë e përhapur, një term mjaft i përhapur tek ne. Teknologjia është një pjesë e pandarë e jetës sonë të përditshme. Jeta jonë dhe mënyrat se si jetojmë ndryshon në mënyrë të vazhdueshme. Përparimet e teknologjisë, të mekanikës dhe të shkencës janë pasojë e gjithë këtyre ndryshimeve. Çfarë po shohim në fotografi? Po shohim disa telefona. Pra, telefonat celular janë pjesë e teknologjisë. Po tani, çfarë po shohim? Po shohim kompjuteri personal. Gjithashtu dhe kjo pajisje është pjesë e teknologjisë. Tani po e shohim një televizor. Edhe televizori po ashtu është pjesë e teknologjisë. Po i shohim disa pajisje të tjera elektroshtëpiake, që të gjithë i kemi në shtëpitë tona. Po ashtu, teknologji e re është edhe makina fluturuese. Po si kur të mos e ekzistonte teknologjia avancuar e ditëve të sotme, a thua si do të ishte jeta jonë? Ndoshta, do të ishte shumë ngjashme me jetën në fillimin e shekullit 20, pra si që po shihet në fotografi. Çfarë ndryshimesh kemi pasur me zhvillimin e teknologjisë? Atëherë, ndryshime ka në të gjitha fushat e jetës, duke filluar nga cilësia jetës, ekonomia, financat, transporti, komunikimi, arsimi, argëtimi dhe informimi. Me zhvillimin e teknologjisë, janë bërë shumë lehtësime në shumë punë të ndryshme, si që janë punët në fushë, mjelja me dore qumështit, të ecurit në këmbë, të udhëtuarit me kali, mënyrat e komunikimit e tjerë. Punët në fusha ishin ndryshe, ku nga plugjet me kuaj dhe plugjet e drejtuara me dorë u alën vendin traktorëve. Një nga punët më të vështira që fermerët bënin ishte prerja me drapër e të lashtave, dhe këtë punë tani e zëvendëson autokombania. Mjelja me dorë e qumshtit i ala vendin përdorimit të makinës së qumshtit. Të ecurit këmbë dhe të udhëtuarit me kali u zëvendësuan me mjetet të ndryshme të transportit. Disa vite më parë, shkrimi i letrave ishte një gjë shumë popullore. Tani ky mjet i komunikimit është zëvendësuar gjerësisht me përdorimin e telefonit dhe të kompjuterit. Përdorimi i telefonave dhe distancat që ata mbulojnë janë zgjeruar shumë nga komunikimi i satelitëve që janë të vendosur në hapësirë. Po ashtu, satelitët përdoren për të përmirësuar shërbimin e televizionit duke ndjekë kanalet televizive nga mbar bota. Pra, për të gjitha këto,
Teknika dhe teknologjia kanë pasur një ndikim të madh dhe fal avancimit të teknologjisë, jeta jonë është bërë më e lehtë. Kjo nxënës të dashur ishte ajo që kam përgatit për ju. Në tyrë shtëpie, shkruani disa dallime tjera nga jeta me teknologji dhe jeta pa teknologji. Këtë detyrë mund ta bëni bashkëresh me prindrit e juaj, sepse ata ju tregojnë se si ka qenë jeta pa teknologji. Dhe përshkruani pse e përdorni telefonin, pra për çfarë arsye e përdorni ju telefonin. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.